città, risorse finanziarie, per dire solo. Non contasso, rasti, visitare il quartiere del Parlamento, per fare un po' di scuola. Ashtë për taro keqë, taro keqë, dhe Shqipëria ashtë inexistente me projekte në Kuvajtë. Pikërisht me fundi zhvillimi në Kuvajtë. Dhe nuk është kështu që shtonë. Dhe unë e kërkojnë nga sekretari përgjishme në Ministrisë. Në nuk duhet zjedhëm ambasadorë që din gju për kacë në dhëmë për kacë. Rëndësi ka të din Shqipë. Ku që janë interesat e Shqipërisë dhe qëfar duhet realizohë Shqipëria në të mundë. Ku është misioni ju? Me Zotin Meta, ne i takon të gjithë personitetet e kuvojtë. Nga i pari të ki fundit ishte vetëm një ku janë projekte. Projekte që janë. Është për të arukeqë që fundi i zhvillimit kuvojtë janë ishte miliarda, miliarda investime në dhjetra e qindra vënde e gjithë botë, në Shqipëri jo, se se kështonin pikërish këto projekte. Êshtë për të arukejt që një vëndë si posë, thithë miliona euro dhe dolar nga Kuvajti investit dhe projekte. Êshtë për të arukejt që një vëndë si posë, bërënda vitit thithë 100.000 turist në Kuvajt, Shqipëria zërë. Përse këshë marrë vetëm dy mosë? Liberalizin i vizën, edhe i vinja vjërë. Këshë në Kuvajt edhe. Andaj lutëm shumë kur vini përsëndoj këtu, nuk dojmë asë i sërinë që më drejtë kretaria e komisionit do tha që të gjitha këto se kush është Katari edhe kush është Kuvajti me tim dilacionit dhe më të tjerë. Nësë vini këtu për në prezentuar asë Kuvajti dhe asë Katari. Po vini këtu për në qua Shqipërin dhe për në prur Kuvajti dhe Katari apo Spani në Shqipërin. Për ato nevoja që ka Shqipërin, dhe politike, ekonomike, tregëtare, turistike, kujtë më qëfarë. Ajtë për tepër që prezentoj këtu që jini me formimë ekonomikë. Që ose do të ndryshoj në marrëdhënie tona me jashtë, do bëjmë politikë në madhe në zëqë. Ne me i vëndë që duhet kërkojnë se si të implementojnë, si të plëcojnë atë që ne e quaj me gjurën të uaj, diplomacinë ekonomikë. Ku jemi? Thjeshtë, se shënojmë se vijtë, kemi qënë 10 vjetë në Arabisën, ditë dhe kemi përshkodë në mesë në të lartë, kemi suar anglishtë në Arabisht në kujurën, kjo është e pari e fërshë. A do të kryojnë një universitetë këtu, po dhamë mësus të ipë një arabisht, rrëmë. Kurse më marim dhe tyrën e përfaqësuesit diplomatikë në shtetet tila, dhe kujtojnë në të shtetet, atëra e një përfaqësuesit tila, atë jetë e për të përbunë.